Kjo arkitekturë e cila u cilësua e veçantë, e hapur për lexuesit në vitin 1982, brenda vetës ruan një pasuri shekullore të literaturës shqipe e botërore që nga viti 1982. Në fakt, Biblioteka Kombëtare në Kosovë ekziston nga viti 1945 dhe ndodhej në Prizren. Me ndërtimin e kësaj biblioteke në Prishtinë u zhvendos nga Prizreni në kryeqytet. Përveç zhvendosjes së saj, karakteristik tjetër e saj është edhe ndrimi i emrit për disa herë në përvite. Emri I saj tani është Pjetër Bogdani. E themeluar në Prizren, e zhvendosur më pas në Prishtinë nga një vend në vendin tjetër, dhe quhet një farloj historie e zhvendosjes së kësaj biblioteke dhe koleksioneve të saj prej një hapsire në një hapsirë tjetër, dhe është një histori më pas se do të vi ajo e vitit 1982, kur koleksionet e kësaj biblioteke zënë vend në objektin, në këtë vend ku jemi këtu, në objektin fakt të destinuar si bibliotekë, Bibliotekë Nacionale. Pavarësisht fortunave të kohës, biblioteka ju rezistoi dhe sot ruan mbi 2 milion ekzemplar. Janë mbi 600.000 tituj dhe në vazhdimsi ka zhvillim të koleksioneve. Si gjitha Biblioteka Kombëtare dhe Biblioteka Kombëtare e Kosovës, pasurohet me ekzemplarin të rrushëm, që është ekzemplar me legj I përcaktuar që çdo botues shtypshkruajnë që shtyp botën material të llojit ndryshëm, jo veç libra, gazeta, revista, po dhe horta, CD, DVD e tjera. Kam për obligim me I sjell 5 ekzemplar të shtypit, materialit të shtypun, me ja sjell Bibliotekës Kombëtare që në të rruhet në Bibliotekën Kombëtare, si më thonë, një trashëgimi kulturore, shkrimore, botuese e Kosovës. Furnizimi I bibliotekës me literaturë të re bëhet në disa forma, por kryesore mbaret nga botimet në Kosovë. Të gjitha shtëpit botuese janë të obliguara që disa ekzemplar t'ja dhurojnë bibliotekës. Forma tjetër është dhurata. Ne gjatë gjithë kësaj periudhe pas luftës në Kosovë, kemi pranu libra, biblioteka të familjeve, biblioteka të autorëve, të cilat në fakt I pranojmë, I regjistrojmë si materiale, tituj, shohim se cilët për I këtyre titujve me interes për koleksionin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës janë që ti fusim në koleksion nëse ata tituj nuk janë. Tituj tjerë I përpunojmë dhe I seleksionojmë varësisht prej tipit të literaturës, nëse është lektyrë shkollore, dajmë si libra që u përkasin dhe mund të adhurojmë bibliotekave shkollore të Kosovës, nëse janë libra të profilit studimor, hulumtus, I ndajmë si libra që do duhej me adhuru bibliotekave të universiteteve tani, si më thosh, 7 qendrat e Kosovës kanë se cila që ndërkohë universitetin e vetë dhe ne jemi në komunikim me ta që t'i pasurojmë të biblioteka. Ne kemi ble periodikisht kohë pas kohë, gjithë 2-3 vjetë, gjithë 2-3 vjetë apo 3-4 vjetë, por janë libra që në fakt bojnë një loj përzidhje, një loj seleksionimi, në cilin andihmbojnë studiusit, ullumtusit e profileve të ndryshme.
librat në gjutë huaj që hynë Bibliotekën Kombëtare të Kosovës me politikat e blerjes që i ka Bibliotekën Kombëtare të Kosovës janë libra me interes kryesisht apo me fokus shkencat albanologjisë apo balkanologjisë nëse në fakt është po flasim për zërimin e një rreth interesimi më gjerë. Kjo është në fakt, si më thot, politikë e profilizuar e bibliotekës për të pasuru me këtë lloj koleksioni. Mos harrojmë se ne prej pas luftës kemi pas 10 donacione nga jashtë me libra në gjuhën gjermane, franceze, angleze. Kemi donacione edhe nga Kfori, shpeshherë na sjell libra, të cilat merren edhe përpunohen librat e autorëve klasik. Në Bibliotekën Kombëtare gjenden disa departamente të ruajtjes së literaturës, por më i rëndësishmi është departamenti i koleksioneve të veçanta. Kjo pjesë e koleksionit fatkeqësisht nuk i kemi të përpunuara në koleksionin në katalogun elektronik, janë të përpunuara në skeda, por kanë vlerë të veçantë. Janë pjesëve të ndryshme, ka shkencë, kulturë, teologji, jurisprudencë. Edhe janë shumë të vjetra, shumica prej tyre janë të mbështjellë të lidhura me lidhje lëkurore, janë ndërshkrime, bukra, disa ka. Po, që mund të marrë kush? Që marrin këto? Edhe këto janë shumë të vjetra, janë shumë të dëmtuara, por janë shumë të bukra. Në mesin e tyre është libri për Skënderbeun, i shkruar nga Marin Barleti në vitin 1533. E kemi librin për Skënderbeun, jeta dhe vepra e Skënderbeut, të bëmat e Skënderbeut, është i shkruar nga Marin Barleti, është dhuruar në bibliotekën tonë në vitin 2004 nga një koleksioniste angleze, Patricia Nugji, e cila në atë kohë ka pas një ekspozit me librat e Skënderbeut në bibliotekën tonë, edhe me atë rast i ka dhuru bibliotekës dy libra. Këtë të Skënderbeut, që është e vitit 1533, ndosha mundi me marrë edhe pamje, e kemi bo këtë në shenjë falenderimje dhe mirë njohje për dhuruesen, Patricia Nugji, Nugji Collection. Për shkak të rëndësisë që kanë, kjo literaturë dallon nga të tjerat kur vjen në pyetje shfrytëzimi i tyre nga lexuesi. Studiosi i cili merret me studion këto materiale është i detyruar të përshtatet disa rregullave dhe procedurave të cilat kërkojnë koleksionet e veçanta. Për shembull, nuk duhet të ketë në laps kemik, përveç lapsit të thjesht, duhet të ketë kujdes gjatë shfletimi, se janë të vjetra dhe shumë të thyeshme, shumë lehtë mund të dëmtohen. Një pjesë të këtyre koleksioneve i kemi vendosur në kutia, të cilat janë arkivisht stabile. Në mungesë të materialeve arkivisht stabile, do me thonë, nuk janë pa lignin dhe pa acid, i ruajnë ndaj ndryshimit të kushteve klimatike, ndaj pluhrit, ndaj dritës dhe agentëve tjerë të cilët mund të dëmtojnë. Ndërsa pjesa tjetër, fatkeqësisht mungesë të thashtë atyre materialeve, se këto materiale janë të blera nga jashtë, janë të kushtueshme dhe vështirë për të pranueshme, ti marrim se nuk ka edhe në rajon kemi probleme për porositjen, kështu që momentalisht jemi duke i përdorë letër të thjeshtë, të cilat gjendet në treg, është më e lirë dhe në këtë formë u të punojnë. Ndërsa, sa i përket gazetave në gjuhën Shqipe, këtu si më e vjetra ruhet gazeta Djeli e vitit 1909. Por, nga ky vit e deri më sot, këtu ruhen mbi 5.000 tituj të gazetave nga më të ndryshmet. Kemi parafërsisht dikun 5.430 tituj, zakonisht kemi nga 2 ekzemplar,
kemi fillu këto gazeta Shqip t'i lidhim. Edhe është më mirë edhe për lexuesit dhe për sigurinë e gazetës. I kemi lidhur dikun të gazeta Shqip rrët 90%, ato të cilat kanë qenë të kompletuar gjithë datat edhe muajt. Kur jemi te gazetat, ja vlen të theksohet se me kalimin e kohës u është rritur shumë vlera dhe kërkesat janë të shumta për leximin e tyre, e sidomos të gazetës Rilindja dhe Bujku. Gazetat shfrytëzon shumë. Kemi kërkesat të mëdha nga të gjithë grupet moshat. Po zakonisht kërkohen gazetat më të vjetra si nga këto të Kosovës janë për shembull Rilindja, Bujku, edhe nga gazetat të vajet për shembull si janë të Zagrebit, Beogradit, Shkupit e të tjerë. Për shkak të kërkesave të shumta të lexuesve dhe për shkak të vjetërsisë së tyre, Biblioteka ka 2 vite që ka filluar digitalizimin e tyre, por sfidat janë të shumta. Ne kemi pranuar para 2 viteve një skaner me buxhet të Ministrisë së Arsimit. Në fakt, është investim i Ministrisë së Arsimit për Bibliotekën Kombëtare, një skaner i cili është duke punuar në kapacitetet e veta. Ne po skanojmë libra, po skanojmë gazetën Rilindja, ke parasysh procesi skanimit është shumë ma kompleks, sidomos për biblioteka të lëndune në politikat e zhvillimit saj, si që është Biblioteka Kombëtare e Kosovës, ta zonë gazeta Rilindja, po flasë për digitalizim plot të faqe për faqe të saj gazete. Neve në bje që në një numër gazetës një nga faqe është e shkyjër, në mëngon kjo faqe duhet me kontaktu me arkivin e Kosovës, me kontaktu me njerës ndryshëm. Mëngon një numër i tërë, mëngon të javë tërë, sepse ne në fakt thashë kjo biblioteke ka një lej historie dramatike, edhe të trishtë, po edhe të luntën në njërën e vetë që është pasëru. Jemi të punu me skanimin e gazetës Rilindja. Pasi që e kemi vetëm një skaner, puna është duke ecën shumë nga dalë. Ne jemi në bashkëpunim me arkivin, kemi një projekt. Ne jemi duke shkëmby numrat të cilat të gazetës Rilindja në mongojnë. Numrat që atyve jo mongojnë, ne i skanojmë dhe jo dërgojmë një kopje digitale dhe është anasjeltas për nga ona atyne. Deri tash e kemi skanu 5 vite, jemi në vitin e 6. E ka marrë numrat të cilët i kemi skanu, vitin 52, 54, 56, vitin 86 e kemi përfundu, tash jemi duke përfundu vitin 85. Pasi që një vit i ka 12 muaj, se cili muaj i ka, për shembull, kjo gazeta ashtu vetëm për muajin prill. Tash i bjen 12 libra të tjil, 12 gazeta të tjilat, i bjen të skanu. Pasi që është skanerë vetëm një, edhe i kemi një skanerë tjetër që është skan, baj është formati më të vogël, ai skanon vetëm dokumente që janë me format A3. Ndërsa këto përdoren me formate më të mëdha. Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës kemi formatin Berliner, i cili është me format 315 deri në 470 mm. E ky skaner iScan I2S na mundson që me skanu këto dokumente të rralla. Përveç që po punohet me kapacitetet të kufizuara në digitalizim, një problem tjetër është mungesa e platformës. Kjo e pamundson që edhe këto çka digitalizohen të mos jenë të qasshme për lexuesit. Në vend një skaneri do duhet kemi 4-5. Në këtë vit skanimi do duhet kemi dhe si do thotë teknik tjetër të pastrimit librit, të largimit pluhurit, sepse skanerët dëmtohen dhe nga pluhri i librave. Dhe platformën që në fakt është të kushtueshme edhe për ta blerë edhe në mbrojtjen e saj, që këto libra bëhen të qasshëm. Ne po flasim për një proces
të mbyllur të digitalizimit. Domthonë janë duke digitalizuar koleksionet e rrolla, është duke digitalizuar gazetari Lindja, por ne nuk kemi platformë që ta plasojmë atë edhe ta shë lexuesi punën që po e bëj. Domthonë në fakt gjithë ky proces është procesi i mbyllur në një lloj databaze të ndërmarrshme, të paqashme për publikun. Një problem tjetër me të cilën po përballet biblioteka është mungesa e shtypjes së gazetave ditore në vend. Në mungesë të kushteve, ka vite që bibliotekës i mungojnë titujt e ri të gazetave tani online. Tani me kopjen fizike nuk e kemi. Realisht, do duhe të kishin në këto gazetat online, qasje si Bibliotekë Nacionale. Që t'i ofruat se cilit përdorus, që ose në se cilin për këtyre burimeve elektronike që i ka Kosova. E para punës. Dhe në këto nuk e kemi. Dhe duhej në këto rrethona një infrastrukturë ligjore që saktëson interesin e portalit, interesin e mediumit, përbol intereset që ka biblioteka dhe një lej partneriteti në kuptimin edhe të interesit financiarë, qëfar biblioteka mund, saj kushtojnë të burime, cilat burime janë, kanë relevancë të prezeda e tyre, cilat burime kanë relevancë për të bo pjesë një databazë të modhe të burime elektronike që i përdorë lexuesin Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Zhvillimi i teknologjisë ka ndikuar në ndryshimin e punës së shumë institucioneve, edhe të bibliotekës. Por drejtori Gajraku thotë se shumica e bibliotekave botërore janë në dyshime se si t'i ruajnë materialet online. Bibliotekat nacionale më të mëdha në botë kanë janë në një farë lloj tundimi që shmerrujtën në çfarë formatesh, çfarë qasjesh. A janë sigur ta, nësa cëllat janë mundësit për më rrugën e tyre. Dhe në këtë rastët përflasim edhe për këto kompani, se cila unë mënoj që ka kriju një infrastrukturë për të rrujt gjithë materialet. Po, se ja dalin, a ja dalin është që është jetë që thash është një tem, ku është tem e modhen. Që jam shumë i sinqert, nuk kemi pas një hapë, më thonë, në këtë rastë. Ne krejtë qëfar kemi bënë të burimet elektronike që janë burime akademike, burimet fushës studimore, për të amundësu për dëruzve, studentve, studiusve, në posë qose në përburime të elektronike ku ka profilizim të se cilës fushë shkencore e akademike. Biblioteka Kombëtare është cilësuar moderne në kohën e ndërtimit, por sot është shumë klasike sa i përket mundësive që ju ofron lexuesve. Mos investimet nga pushteti qendror ka bërë që edhe numri lexuesve të bie në mungesë të kushteve elektronike. Këtu po flasim për një bibliotekë nacionale, cilës i duhen miliona investime. Edhe në fushën infrastrukturës, që të modernizohen të salat lezimit, që të mbrohen koleksionet ku janë atje në poshë në pëdrumët e saj, që të redizajnohet biblioteka për të ftu lexuesit e rinë, lexuesit bashkohorë që dojnë kushte shumë luksuze në punën e tyre. Qasin internet, qasin e tjera tjera. E para punës është kjo. E dyta, po flasin për digitalizimin, ku duhen duhen cindra mira euro që do duhe i dhen që këtë proces të kryhet në barë, të kryhet në plotnin për disa vite. Edhe këto janë shumë projekte të kushtushme, projekte që në fakt kërkojnë mobilitet të madhë, jo vetë stafit mrena, po
mobilitet e fokus të madhe dhe të politikave të qeverisë edhe të njerëzve ndryshëm të Kosovës. E gjithë kjo situatë e ka ndryshuar pamjen e sallave të leximit, të cilat dikur ishte problem të siguroje një ulse për disa orë për të shfrytzuar bibliotekën nga studentët e lexuesit. Por sot është krejt ndryshe. Sot i pata 105 libra shkarkim, u freskovan me thonë të drejten, sepse të shkon koha dhe knaqesh duke i kap libra ndorë të i qitë, të e po autorin, titullin, është shumë ma në regull. Kërkush nuk mund të thëtë që nuk e ka dëndu. Në fakt, bibliotekat, sa ma shumë përdërus që kanë një falloj edhe presioni për të zhvillu ato, për të zhvillu edhe koleksionet, për të zhvillu edhe shërbimet, dhe kjo, si më thonë, është një loj problemi. Po ke parasysh që kërkesat janë lezusi i Kosovës, është lezusi që kërkon një rëthonë ma lezuse në shërbimet e bibliotekës, kërkon qasje në internet, kërkon qasje në rrim ofër ta punoj me laptop, kërkon këndë dveçantë, kërkon... Për këtë arsye po flasë që duhet një loj ndërhyrje në fushën infrastrukturës në sallat e leximit, ku krijojmë një modernizim të tyre sallave. Ndërsa, sa i përket materialeve fizike të cilat shfrytëzohen nga studiuesit, punëtorët e bibliotekës e kryejnë punën në mënyrën më të mirë që lexuesit të jenë të kënaqur me shërbime. Unë e kam një punëm seminarik, dhe më thonë kam për nocionin diskursi politik mbi veprat e mjetat frashrit. Në biblioteka është një objekt që muna me gjithë gjitha librat, për mënaj, kështë që po i gjitha librat që amdohen. E lypa ura në butkën, veprat e ti, kështë që tash po presë mi marrë dhe mi i shkletu. Por, si kjo lexuese, ka dhe shumë të tjerë jashtë Kosovës, që në bibliotekat ku jetojnë në shtetet të ndryshme, po kërkojnë literaturë shqipe. Mirë po, edhe këtu nuk është që ja kanë arrit biblioteka kombëtare. Kjo si rezultati mungesës së buxhetit. Pavarësisht kësaj, janë disa marveshje që ka funksionuar mirë bashkëpunimi, si që është rasti me bibliotekën e Strasburgut, ku janë tërguar libra shqip me interes për publikun. Më thonë duhet një vëllet i botuzve, për t'i dhuru bibliotekës kombëtare të Kosovës, për destinim jashtë, dhe një loj, si më thonë, krijohet një loj shpenzimi edhe nëse dërgojnë ato me post elektronika, apo dërgojnë me, më thonë, dhe duhet me post një loj buxheti, një loj miratimi edhe të jashtëm për të kryu një loj shpenzimi për dërgesen jashtë. Kësa herë kemi gjithë mundësi, ne këte e kemi vërë, dhe më thonë, është hera parë që në Strasburg ne kemi dërgu kontingent të madhë të librave, po me post dërgojmë tituj, periodikisht në për vite dërgojmë tituj që, dy tituj, tre tituj, që shpëndojmë në bibliotekat nërëshme, që e shojmë se është e ullës me pagu postën për, ose ndodhë që kemi kërkes për një biblioteke nacionale, sepse përderuse sa e kanë kërku dhe ne kryim një shërbim, po ashtu, falas për atë bibliotekë, sepse e dim që është me interes edhe për një shpëndarje aktive e këtyre titujve jashtë. Fakt, ne kemi bon edhe projekte tila, tani disa kanë mbetë në qysë më tukudhës, patëm bon një marveshe para dikun 5 viteve me Ministrinë e Diasporës, për dërgu kontingjente në për biblioteka të ndryshme të Evropës, aty ku ka frekuentim më të madh të komunitetit shqiptar. Diçka në fakt ka bon Ministrinë e Diasporës me Ministrinë e Arsimit në sa e dijmë. Ok, është qështje që e njohër për institucionet që i kanë bërti, i kanë dërgu këto koleksione, po të kemi, si më thonë, shtetje për kroja, ne jemi të gatshëm me dhëru koleksione të rëndësishme, botime që i kemi në koleksione tona, botime të pritës, po flasim që thërë për koleksione të pritës, që ti
dërgojmë në për këto biblioteka, sepse ne dërgojmë cindra mira tituj mrena vitit bibliotekave shkollore të Kosovës. Këtë gjë ne mund ta bëjmë edhe me bibliotekat e qyteteve ku ka frekuentim të madh të komunitetit shqiptar. Në numrin e vogël të lexuesve kohëve të fundit, drejtues të bibliotekës thonë se ka ndikuar edhe pandemia COVID-19. Mirë po, ata mbesin me shpresë se koleksionet do të zhvillohen. Gjithashtu shpresojnë që qeveria të investojë më shumë në infrastrukturën e bibliotekës, në mënyrë që t'i kthejnë lexuesit si dikur në këtë vend. Ku ka hapësirë për investime dhe ka literaturë me rëndësi të veçantë, e ku secili studiues e lexues do të bënte zgjidhje, nëse do të ishin edhe kushtet më të favorshme.